Banorët e fshatit Plyk dhe Mbyet në Fier protestuan sot kundër ndërtimit të impiantit të përpunimit të mbetjeve. Ata deklaruan se ky investim më shumë afër banesave dhe nuk do të lejojnë realizimin e tij. Protestuesit bllokuan për afro 1 orë rrugën Fier Ballsh. Ata kërkojnë që impianti i trajtimit të mbetjeve të ndërtohet në një zonë të pabanuar. Banorët thanë gjithashtu se nuk janë njoftuar nga bashkia për një investim të tillë dhe se matjet janë bërë në mënyrë të fshehtë. Pisla që këtu të marim, i kemi bërë ato shpik, ka që vjetë me gjakë, fëmit në emigrimi janë bërë copa. Ta shi, të na shkatrojt komplet jetë, a më mirë da fusinim grupën me gjithë plera, se sa të na bëjnë të këshu. Neve nuk i pranojmë plerat këtu, në mesë fshatit. Plerat, pëse do vasilni, të vdesi fshati? Ku ka vend këtu për të bërë plera? Shpia ndeja, shpi këtej. Pëse se qonë me një vend që nuk figuron fshat? Si ka mund të plerat vinë me sledjes? E kanë matur tokën dhe mas më bëta. Mas më asë burës. Por nga ana tjetër, Ministria e Mjedisit njoftoj se impianti do të ndërtohet në Portez, dhe jo në Plyk të Fierit. Ai do përpunoj maksimalisht 180 deri në 200 ton mbetje në ditë, djegje të cilave do të siguroj prodhim energjie elektrike prej 3.8 megawatt. Kozjatja e këtij koncesioni do të jetë 6 vjet dhe sipas Ministrisë së Mjedisit do të hap shumë vende pune.